Mes partnerve ka diskutime, jo gjithmonë pajtohemi me qasjen apo me metodën se si të vazhdohet tutje. Kush për e blokon procesin është Beogradi dhe kur të vlerësohet që është momenti i duor duke marrë parasysh një sër faktorsh, jo vetëm të siguris, ura do të hapë. Po të kishtë e luhatja po përketësim të raporteve, sigurisht që du, nuk do të arrinim zgjidhje dhe marrëveshje si që ndodhi në rastin e ceftës e rastet të tjera, sigurisht mes partnerve ka diskutime, jo gjithmonë pajtohemi me qasjen apo me metodën se si të vazhdohet tutje, por fakti që në cefta u gjithë një zgjidhe dhe Kosova tash më përfacën vetë vetën, dhe në këtë njërë u shblokua edhe procesi i Berlinit dhe plani i rritjes, të regon që raportet janë të shëndosha, si që kanë qenë gjithë një. Ne kemi pranuar dhe jemi të gacëm të anënshuaj marveshën e Bruxelli të njështë shtatë shkurtit të vitit kaluar. Kush po e blokon procesin është Beogradi, që fillimisht në mënyrë të qëllimshme të regon të një loj paqartësie në qëndrimin e vetë në raport me marveshën, diri në fund, në djetor të vitit kaluar, dërguan edhe një letër nga atëherë kërëj e Sërbisë, ku praktikisht tërhiqeshin nga kjo marveshje. Pra rruga është e qarë se si duhet të shkojmë drejt zbatimit të marveshje, se do të në kupton të edhe një sukses të procesit të dialogut. Nuk do të jepja uh, cilësimin e momentumit, momentumim duke diçka shumë më e madhe se sa kjo që ka pëndodhë, por është një shenjë konstruktiviteti që të shohim se a do të ndërtohet mbi këtë me tutje konstruktiviteti i Serbis, apo do të kthehen tek ajo që fatkeqësisht e bëjnë më së shpeshti, e që është qasja e një hegemoni dhe qasja agresive ndaj vendeve fëqinje. Kritika ka pasur të uaj se përse cilin hapë që është ndërmarë në veri, ku hapat e vendosjes së ligjit dhe sovranitetit, sundimit të ligjit dhe sovranitetit atje janë tentuar të paracitën si hapat të populizmi, por realiteti së të regon që ka pasur një efekt përmbajtësor për të mire në gjithë qytetarve atje pa marë parasyshe të sigurisht që ka pasur koordinim për qështjën e urës e ibrit edhe me partner të dërkomtar, dhe kur të vlerësohet që është momenti i duor duke marë parasysh një sër faktorsh, Uh, jo vetëm të sigurisë, uh, ura do të hapë.